Në një debat intens midis Eglës dhe Meritonit, tensionet rriten kur Egla I drejtohet atij me akuzat të forta. Ajo bën të ditur se Ilnisa po e përdor dhe po luan me të, duke shpërdoruar ndjenjat e tij. Ky moment I debatit hedh dritë mbi ndjenjat dhe dyshimet e Eglës ndaj Ilnisës dhe Meritonit, megjithatë, reagimi I Meritonit nuk vonohet. Ai I kthehet Eglës me një ton të ashpër, bërthamësh, dhe I bërtet ta mbylli gojen. Meritoni e shpreh pakënaqësinë e tij ndaj akuzave dhe kërkon që Egl të mos ndërhyjë në marrëdhënien mes tij dhe Ilnisës. Ky moment ndërmjet tyre sjell një pikë kulmore të tensioneve, duke shfaqur nivelin e lartë të konfliktit, megjithatë. Egl nuk ndalet. Ajo vazhdon të paraqes argumentet e saj dhe të shpërfaqë vendosmërinë ndaj Meritonit. Përpëlitjet në debat rriten më tej, shpesh duke sjell një atmosferë të zjarrt dhe të padukshme mes tyre. Ky konflikt duket se ka potencialin për të shkaktuar ndryshime drastike në dinamikën e shtëpisë së Big Brother dhe për të intriguar publikun, I cili po ndjek me kureshtje zhvillimet e kësaj konfrontimi emocional.